Gjithë zona e fshatit Zejme në Lezhë është pothuajse e pushtuar nga ujrat e zeza, të cilat tashmë kanë dalë në sipërfaqe të tokës. Madje, kanali ujrave të zeza kalon fare pranë shkollës dhe rreziku i përhapjes së sëmundjeve bëhet edhe më i madh. Banorët kërkojnë që të gjendet një zgjidhje, pasi sipas tyre eliminimi i kësaj problematike është krejtësisht i mundur dhe nuk kërkon investime të mëdha. Këto duhet vetë dorë komuna ta hapin. Ta hapin se kanal këtu atje sa është 50 metra, është. Edhe ta betonojnë, eliminojnë ato kanalet e ulet dhe zezë, këtu kalamajt ti një jetë ndihë. Ashtë problem sa ashtë, se ashtë i gjithë epidemie këtu. Janë 900 zonës që morën erën e ti kanali, plus asaj këj kanal ashtë përmytje e këti asfalti këtu. Këtu ka tuba që derdhen marna, këtu ka rrjedhët e gjithë ti mali këj kanal. Po nuk u thellu këj kanal dhe nuk u fut në shtratin e vetë, ky përsëri ka problem. Kush jeton në këtë lojë këtu, ne në jemi. Kjo situatë ka vijuar prej vitesh dhe asnjëherë nuk ka gjetur zgjidhjen e ofruar nga pushteti vendor. Bashkia e Lezhës ka konfirmuar se pjesë e buxhetit të këtij viti për investime do të jetë edhe rehabilitimi i këtij kanali të ujrave të zeza në Zejmen.